Sekretaria të e Partisë shuar për Socialiste, publikun, pa. dhe po ashtu në kryesinë e Partisë Socialiste është ngritur një grup pune që po merret me platformën e re, i cili do të prezantohet nga sekretari i përgjithshëm dhe anëtarët e tjerë të sekretariatit, mbi mënyrën se si Partia Socialiste do të qaset jo vetëm anëtarëve të saj, por edhe publikut më pas për zgjedhjet e ardhshme. Ja, grupi punës po funksionon, së shpejti do të kemi një produkt i cili kalon së pari në kryesinë e Partisë Socialiste dhe më pas në Kongres. Jam e bindur që duke qenë se është hera e parë që një forcë politike jo vetëm është për herë të tretë në qeverisje, por po ashtu ka patur një numër gjithmonë më të lartë të mbështetësve për të gjitha ato çfarë kanë qenë vendimarrjet e kësaj forcë politike ndër vitet dhe rezultatet që kanë patur këto reforma, po aq e lartë është edhe përgjegjësia dhe përgjegjshmëria e vendimarrjes. Që në këtë aspekt të duhet jemi në të njëjtin hap me kohën dhe po ashtu edhe me pritshmërinë e qytetarëve. Që për këtë gjë së shpejti do të kemi ditën që caktohet mbledhja kryesisë e më pas edhe të kongresit për të kuptuar se cila do të jetë platforma e re. Pra jemi në kushtet e riorganizimit, po. Eksaktësisht. Qartë. Ndërkohë, duke krijuar, një gjë duhet ta them, gjithmonë më shumë ne jemi shumë të fokusuar tek pjesa e krijimit të hapësirave më të mëdha në nivelet vendimtarëse të Partisë Socialiste për të rinë dhe për zonjat. Pra, nëse mund të më rendisësh deri tre hallkat kryesore të këtij riorganizimi. Pra, tre hapat kryesorë. Ka të bëj me pjesën sigurt që një hapjen më të madhe të partisë, pra mundësinë për të qenë pjesë e strukturës jo vetëm pjesës së antarësisë, po edhe për struktura drejtuese të Partisë Socialiste, një hapësirë më e madhe për të rinë të trejat, për të qenë pjesë në dhe për të qenë pjesë shumë aktive e riorganizimit të partisë, po ashtu edhe nivele të tjera të themi të qeverisjes, duke parë si një mundësi që të rinjët reja që i bashkohen me nivele e kontributet të saktura që mund tjene edhe në institucionet të saktura me eksperiencën e tyre të dihmojnë për mënyrë e organizimit, pjesën e akademisë politike që shumë rëndësishme sepse është lidhet me ato qëfar do tjetë klasa e re politike e të ardhmes, dhe ndërkohë në anën tjetër më shumë hapësira për zonjat.